kush i bëri golat në skuadrën e Kuksit? I bëri Basha, që është një... Ta pys tani, Manush. Ne thamë Basha për Rosa. Petje pikante. Si a kalove të kepin të ndimeve? Dhe çfarë... Ja, ti përgjigjem shkurt. Pasa ti përgjigjem një pytje. Ku shkoj unë dhe ku shkon ajo, si unë në kepin e të ndimeve, si ajo në Big Brother, tërmetë të tani. Këtë një pytje ti për Antonelen, bravo, bravo. Ka qenë pas Big Brotherit pak pasive, së është marrë me pjesën profesionale, po je single apo e dashuruar? Mos vallë të ka shkëputur nga ekrani një dashuri në sfond? Një malësore si unë zbesoj se... është single. E sundon dikush, nuk është kollaj të sundon dikush. Do më thënë, a i nuk të sundon... është a i do me. Unë di që... Unë di që Antonella ka gjetur dashuri në saj në ndeshin Shqipëri-Poloni. Kaqë për momentin. Jo, po, po, Manush. Me këto deklaratat e tua, Benjatën e Markove. Dhe ju e dini shumirë që ku flasë në shpaskot. Se thashtë për Benjatën... Po ndodhë në shka. Manush, ta një do... Thasht për Alesjen, ku i djetës. Po për njërës ka për akoma. Manush, ta një biletat do shqitet më shumë për vajzat se për femra, gjithë të shkojnë gjenë dashurin të. Le të shkojnë, stadion. Qarë po Viole kemi? Do më falë, se të prejta. Jo, dhe ta pyesja pak Antonelën për si kanë qënë këto ditë pas Big Brotherit. Kemi shumë kohë që nuk të kemi parë asë në ekrane. Të them të drejten, kam preferuar të bëja një pauzë. I të rikë, pra, i të rikë. Po, sepse ishte një eksperiencë shumë intensive. Besoj se gjysma ka ndalë budalenga. Në thuj pak dhe marrëdhënjet e tua, në fakt me banorët e tjerë, si ishe këto rikësimet, ndarje, dashëri, këto gjëra. Ku jemi të? Shumë i përherë, Kosta, më ndimo, qëtë përgjitë? Gjithë të gjithë të ndonela.